Dashurmi që ju përshëndes nga Këshilli i Europës, Asamblea Parlamentare e Këshillit të Europës do të vendosë të javë për antarësimin e Kosovës, dy ditë historike, sot dhe nesër. Sot do të diskutojmë në komitetet parlamentare dhe në grupet politike dhe nesër me votë 46 vende, delegacionet e tyre parlamentare do të votojnë për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Njëkohësisht nesër do të debatohet dhe do të votohet edhe propozimi im për konfiskimin e aseteve të Federatës Ruse dhe vendosin e tyre në dispozicion të rindërtimit të Ukrajines. Dy ditë shumë të rëndësishme pra, në Asamblen Parlamentare të Këshillit e Europës, do t'ju mbajt të informuar drejt për shdreti dhe përmes medjave. Ju përshëndes dhe ju uroj një javë të mbarë nga Strasburgu, nga Këshilli i Europës.